Albin Kurti gjatë një interviste në qendrën kulturore Struga në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është pyetur për guximin për të ndërmarrë veprime të pakoordinuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian në veri. Teksa kryeqeveritari kosovar është përgjigjur se Kosova është shtet i pavarur, duke shtuar se është një rrezik që gjithmonë ja vlen. Është një rrezik që gjithmonë ja vlen ta marrësh, meqense parimësia është e drejtë. Kjo nuk do të thotë që nuk kemi strategji, por nuk kemi dakord me veprime strategjike pas një parimsi vlerore. Me SBA-n, BE-n dhe NATO-n ndajmë në mënyrë të plotë vlera të përbashkëta, por edhe interesa dhe qëllime të njëjta, deklaroi Kurti duke theksuar se si dhe u shpreh ai, në Kosovë natyrisht që jemi qeveri demokratike e një shteti të pavarur dhe duhet të marrim vetë vendime për veten tonë. Po konsultohemi me miqtë dhe partnerët tan, por barrën e përgjegjësisë duhet ta marrim ne vetë. Megjithatë Kurti nënvizoi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë partneri, miku dhe aleati më i madh dhe i pazëvendësueshëm i Kosovës. Gjatë intervistës, ai gjithashtu komentoi epitetin anti-amerikan që ishte vënë nga opozita në Kosovë, duke potencuar se kundërshtarët e lëvizjes së vetëvendosjes dhe qeverisë, duke mos arritur që të gjejnë argumenta racional, bëjnë konstatime të tilla irracionale. Dhe nuk bëhet fjalë për kurfar anti-amerikanizmi te kushdo nga kabineti ynë qeveritar apo televizia jon politike, për kundrazi, por ata të cilët të bëjnë akuzat të tila, më shumë shprejnë dëshmërimin opozitar se sa ndonjë kritik të vlefshme, theksoi Albin Kurti.